Ministri Mjedisit Lefter Koka e ka cilësuar alarmante situatën e Tokës në 25 vjeçarin e fundit, ndërsa kujtoi se nevojitet përkushtimit të gjithëve për të ndryshuar gjendjen. Në ditën botërore të Tokës, Koka ka prezantuar drejtorin e Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura, Zamir Dedej. Shqipëria radhit një ndër vendet në rajon ku ka një erozion të teskajshëm, pra shifrat do thojë janë alarmante, ndaj dhe impenjimi i të gjithë qytetarëve shqiptar, gjithë institucioneve shtetërore duhet të jetë maksimal për ta ruajtur, pra dhe për të vënë frek këtij fenomeni kaq dëmshëm për Tokën. Ndaj sot pata dhe kënaqësinë të ndaj me një pjesë të qytetarëve të Librazhdit fillimin e punës së Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura, ku në krye të saj tashmë u vendos një ambientalist i cili ka dhënë kontributin e tij ndër vite për sa i përket mjedisit, zoti Zamir Dedej. Në kuadër të ditës së Tokës në Lezhë u hap një ekspozitë me materiale të riciklueshme nga nxënës të 5 shkollave të fshatrave përreth, duke përcjell mesazhin e mbrojtjes së tokës.